Sadakaja, sa ma afër, ka shpërblim ma shumë. Sadakaja fillon sadakaja me të afërmit. Njerëzit në disa raste largohen, duke menduar se unë nuk kam mundësi t'ju jap këtyre që i kam afër, unë do t'a jap dikun që është ma larg. Realiteti është ndryshe. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam tha, te të afërmit është sadaka, 1, dhe është përforcim i lidhjeve familjare, 2. Po prej ku fillon sadakaja? Sadakaja mund të fillon prej në shtëpi. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, ai i cili shpenzon për familjen e vet, me niyet sadakaje për hir të Allahut azza wa xal, ajo i llogaritet sadaka. Do të thonë njeriu kur shkon që të blen edhe harxhin, ushqimin, gjërat që ka nevojë për familjen e vet, nëse i llogarit me niyetin sadaka, e ka shpërblimin e sadakas. E pastaj fillon prej të afërmve. Nuk është në rregull nëse dikush e ka vllaun e varfër dhe shkon të ndihmon dikun tjetër lart te dikush që ka nevojë. Ajo është mirë, po nga kush fillon? Nga vëllau, pastaj nga fëmijët që i ka përreth. Nëse ata kanë nevojë dhe ky pasurinë e çon dikun tjetër larg, kjo nuk është mënyra e duhur. Prej ku duhet të fillojmë? Prej afër, duke u zgjeruar.